Dhe mund të them se atëherë kur jam transferuar për në Serbi, ka qenë dita më e gëzuar dhe më e lumtur gjatë qëndrimit tim në Burg, duke qenë se e dija që po tërheqen forcat policore dhe ushtarake dhe në këtë mënyrë do të pushonin dhe do të përfundonin masakra dhe gjenocidi serb në Kosovë dhe njëkohësisht do të krijoj mundësia që afër 1 milion shqiptarë që ishin si refugjat në për vendet e ndryshme të Evropës dhe të botës do të kishin mundësi që të ktheheshin në dhënën e tyre në Kosovë. Megjithatë për ju personalisht. Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, si u flas nga studio emisionit Opinion, ai insert që ndoqët në fillim të emisionit takon thuajse 10 viteve më parë, janari të vitit 2002 kur Albin Kurti i sapo liruar nga burgu, kishte mbritur në studion e emisionit Opinion për të rrëfyer ato që mund të quheshin ndoshta 2 vitet e vështira të jetës tij, 2 vitet kur ishte i burgosur në regjimin serb. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Kurti. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjej. Shumë ndryshime, megjithëse 10 vjet nuk janë pak edhe për çdo vend botës, jo më për Shqipërinë, ku zhvillimet e këtyre 20 vjetëve kanë qenë shumë intensive këtej dhe andej kufirit ku jetojnë shqiptarët. Në fakt, intervista sotme nuk ka asnjë lidhje me atë intervistë, fokusohet në zhvillime aktuale, por doja t'ju bëja një pyetje që është thelbësore. Në momentin që ju dolët, u rikthyet në Kosovë mbas një qëndrimi në burgjet serbe dhe u riaktivizuat në jetën politike ose në jetën shoqërore të Kosovës në përgjithësi, a mendonit që Kosova sot do të ishte këtu ku është? Pas tërheqjes forcave serbisë nga Kosova, kemi menduar që shpallja e pavarësisë, bërja e Kosovës së pavarur, do të ndodhte shumë më herët sa që ka ndodhur, por ajo zvarret për 9 vite me radhë. Po jo për fajt kosovarëve, besoj. Mendoj që jo për fajt të kosovarëve, por mendoj që për fajt faktorëve të ndryshëm ndërkombëtar, mbi të gjitha për fajt të Serbisë, por edhe për shkak të përgjegjësisë së qeverive pas luftës në Kosovë, të cilat nuk duket se kanë qenë shumë të dishme as të vullnetshme që të nguten për atë që ishte domosdoshmë. Që të mbetemi këtu, realisht ju mendoni që shqiptarët e Kosovës, pra politikanët e Kosovës, kanë pasur në dorë ta shtynë përpara apo ta frenojnë këtë proces? Nuk kanë qenë fajtorë, por kanë qenë përgjegjës. Çdo më thënë, jo fajtorë, por përgjegjës. Për shkak se kanë pasur mundësi që shumë më herët të angazhohen për ta bërë Kosovën vend të pavarur, ta shpallin, ta bëjnë vend sovran. Dhe ju po shihni që edhe tash nuk jemi në një situatë të Kosovës shpallje e njanshme pavarësisë? Nuk është çështje e marrjes së lejes, domethënë është çështje e vullnetit për atë që beson se është e drejtë dhe e synon. Duhet të analizohen vështirësitë e ndryshme, mirë po vullneti duhet të jetë piknisja. Nuk mund të presim që dikush na thotë e tash keni lejen që ta shpallni pavarësinë. Mendoj që vullneti i popullit është i pandalshëm dhe faktorët ndërkombëtar modelohen i përshtatën atij. Kur të shohin se je serioz dhe i sinqert, atëherë edhe kuptojnë se po bëhen fakte të kryera të reja. Jemi në fakt në një audiencë, unë të doja t'ju avia këtë ndukje shikuesve, jemi në një audiencë të Shqipërisë, kështu që besoj që problemet që do të trajtojmë sot janë më shumë probleme konceptuale të Shqipërisë dhe Kosovës, jo problemet politikës korrente të Kosovës, që natyrisht do t'i prekim. Por pyetja ime është, ju thatë që në rast se ju bendoni, pra politikanët mendojnë që një çështje është e drejtë, ata duhet të shkojnë para pa pyetur kënd, por duke e bërë fakt atë. Në fakt që prej vitit 1912, zoti Kurti, ne kemi pasur bindjen që çështja jonë është e drejtë. Pra flas çështja e shqiptarëve të Kosovës, Maqedonisë, pra shqiptarëve që mbeten jashtë kufive zyrtar, shtetror të Shqipërisë, ishte një çështje e drejtë, ishte një padrejtësi që ju ishte bërë atyre dhe një drejtë e jona për të pasur. Por ne nuk e pasur në dorë ta bëjmë këtë gjë përderisa komuniteti ndërkombëtar u bind për këtë gjë. Përse në këtë rast ne do kishim më shumë sukses duke shpallur një gjë që ndërkombëtarët na kishin thënë që s'duhet ta bënim? Faktorët ndërkombëtar kanë qenë edhe kundër prishjes së Jugosllavisë, mandej e mbështetën shpërbërjen e saj, kanë qenë edhe kundër Republikës së Kosovës, edhe ajo bë, kanë qenë kundër UÇK-s, mandej e trajtuan si aleate, kanë qenë edhe kundër shpalljes së pavarësisë. Sot ka shumë faktorë ndërkombëtar që janë kundër bashkimit kombëtar. Mirë po, edhe njëherë them që nuk janë faktorët ndërkombëtar ata Shqipërinë, jemi ne ata Shqipërinë. Faktorët ndërkombëtar janë sipër nesh, por jo para nesh. Nëse ne ecim, ata na ndjekin. Nëse ne ngecim, na shtypin prej lart. Pra nuk janë faktorë ndërkombëtar prijes. Duhet ta heqim këtë botkuptim që faktorët ndërkombëtar prinë në shtëpinë tonë. Ata nëse të shohin serioz, atëherë edhe të respektojnë. Çështja jonë gjithmonë ka qenë e drejtë. Mirë po, kemi pasur përgjithsisht
politikan të cilët kanë pasur ambicje të mëdha për veten e tyre e të vogla për kombin. Dhe kjo duhet të ndryshojë. Ne duhet të kemi ambicje shumë të mëdha për kombin ton sesa për veten ton si politikan. Ky është një lloj moralizmi sepse në fakt politika është pak më pragmatiste, zoti Kurti. Dhe unë do të bëja një pyetje thelbësore. A mund Kosova të pavarësohej ose të më vetësohej, po përdor një fjalë shumë më të vjetër, por edhe me më shumë peshë, po e quaj tek shqiptarët pa ndihmën e komunitetit ndërkombëtar. Ajo çfarë po them unë është politik. Pra, ne jemi lëvizje politike, nuk kemi parti për pushtet. Duhet ta bëjmë dallimin. Atëre përse hyt në politikë? Duhet ta bëjmë dallimin sepse për neve që ta ndryshojmë realitetin në përputhje me vullnetin e popullit dhe në përputhje me disa koncepte universale siç është vetvendosja. Pra, mund ta bënit këtë duke qenë jashtë parlamentit. Çështja është se ne i kombinojmë ato, edhe brenda parlamentit edhe jashtë parlamentit, brenda konceptit të njëjtë gjithnjë dhe për qëllimin e njëjtë gjithnjë. Pra, nuk jemi një parti për pushtet, dhe ky është dallimi. Pra, nuk është pragmatizmi kryesisht është i lidhur me si ta marrësh sa më shpejt, sa më kollaj pushtetin, por ne ajo çka kemi një pikë vështrim, le të themi, më strategjik në njërën anë dhe më historik në anën tjetër. Dhe mendoj që kjo është braktisur tek politika pak a shumë gjithandej kufive të cilat na ndajnë padrejtisht. Zoti Kurti, unë nuk njoh fama. Te çështja e popullit po, të Kosovës, më vetëm pa ndihmën e kombit shqiptar, po? Mendoj që nuk janë fort liderët që duhet të udhëheqin, por populli është ai që udhëheq e liderët duhet t'i ndjekin ata. Gallup International ka bërë sondazh dhe ka dalur që shumica dërmuese e popullsisë është për Bashkimin Kombëtar. Pra, udhëheqësi politik duhet t'i ndjekin ata. Dhe Bashkimin do t'i konsiderojë një pjesë të madhe të saj. Natyrisht që faktorët ndërkombëtar, të më vetësohej Kosova pa ndihmën e faktorëve ndërkombëtar. Faktorët ndërkombëtar natyrisht që janë të pashmangshëm edhe të nevojshëm. Mirë po, nuk ka vetëm dy marrëdhënie me ta, ose përjashtuese, ose të nënshtrimit. Mendoj që ata na ndihmojnë neve, atëherë kur ne s'pari ndihmojmë veten tonë, kur kemi vetë respekt, ka dhe respekt të tjetrit. Pra, politikanë përgjithsisht tek ne po e ngatrojnë mirësjelljen me nënshtrimin dhe po e ngatrojnë, le të themi, partneritetin me servilitetin. Dhe thonë se koordinohen me ndërkombëtarët, por në fakt ju subordinohen atyre. Prandaj se kemi respektin e tyre. Kjo dashuria e pakurzuar e jona ndaj, le të themi, faktorëve të ndryshëm ndërkombëtar, nuk po e sjell as respektin e tyre dhe as nuk po na kthejnë mbrapsht dashurinë. Domethënë, është dashuri, nuk është rruga Kurti, apo është dur. Pamundësi për t'ju imponuar këtë faktor ndërkombëtar. Po them dashuri sepse faktori ndërkombëtar fatkeqësisht tek shqiptarët, tek konjunkturat politike shqiptare përjetohen më shumë si vlerë sesa si interes. Më shumë si një vlerë pa diskutueshme sesa si një interes i kalkulueshëm. Ne duhet ta shohim se faktorët ndërkombëtar janë të ndryshëm. Ka më të mirë, më pak të mirë, ka edhe asocianar miqësor. Dhe duhet ta kalkulojmë interesin tonë kombëtar, karshik të konteksti rajonal, evropian e global. Dhe kjo gjë nuk bëhet për shkak se mungon mendimi strategjik i cili e ka për bazë edhe historinë. Cili është mendimi strategjik këtu diku? Mendimi strategjik është planifikimet afatgjate, afatmesme dhe jo vetëm improvizimet e përditshme. Mendimi strategjik është që në këtë dekadë të dytë të shekullit 21 është e qartë që Kosova dhe Shqipëria nuk do të jenë pjesë e Bashkimit Evropian, do të jenë në dekadën tjetër, prandaj në ndërkohë le të mobilizohemi. Po gjitha gjasat janë në drejtim tash. Le të integrohemi, le të bashkohemi me njëri tjetrin në mënyrë që kur të hymë në Bashkimin Evropian, të hymë sa më të fuqishëm atje, që të kemi punët, që të kemi punët sa më mirë atje. Si mund të integrohemi ne mes nesh? Po, mund të integrohemi në çdo sferë, politike, ekonomike, kulturore, arsimore. Besoj që sfera kulturore është relativisht e integruar, që do thotë muzika, letërsia, piktura, jetojnë një hapësirë të përbashkët ku nuk ka asnjë dallim. Unë kam fjalën për momentin duket relativisht integruar të paktën në nivelin e ekipit kombëtar. Po, mbetet integrimi politik dhe ekonomik, të cilat mendoj që ka shumë për të bërë atë integrimi kulturor. Ta zëm edhe tek arsimi, edhe tek mund ta kemi një akademi të shkencave dhe të artëve të Kosovës ose Shqipërisë. Mund ta kemi. Kam përshtypjen se ndoshta nuk na duaj asnjë rast tjetër apo. Jo, mendoj që na duhet akademia e shkencave dhe artëve, por na duhet një përbashkët. Dhe jam i bindur që Kosova dhe Shqipëria janë shumë komplementare. Përveç që kemi një vullnet të përbashkët, jemi një kom, një gjuh, një tradit, një histori, në të njëjtën kohë kemi edhe një interes. Ta zënë aspektin e sigurisë dhe ekonomik, Shqipëria ka
det, male dhe ujra, Kosova ka fusha dhe thëngjell. Kur isha këtu para disa ditëve, disa miq të mi ankohen si po pritën pyjet në për veriun e Shqipërisë, sepse fshatarët s'kan çare me qenë se duhet të ngrohen. Po. Mirë po, ne kemi 14 miliard ton lenjit në Kosovë, që do të mund të shfrytëzohej këtu në Shqipëri për ngrohje dhe të mos pritën pyjet. Unë e di që edhe kryeministri... Kjo është çështje e biznesit privat. Edhe kryeministri aktual ka qenë interesuar që Shqipëria të investoj në ndërtimin e termocentralit të ri në Kosovë, mirë po pikrish ka hasë në pengesa në qeverinë atjeshme. Pra, këto gjëra duhet të bën investimet të njëri tjetri. Janë të domosdoshme. Kryeministri i Kosovës më tha, zoti Kurti, sepse nuk janë shtetet që dominojnë, kjo është një çështje që i takon tregut pasaj që të funksionoj. Nuk mund të komandoj shtetit tregun për një arsye shumë të thjeshtë, sepse rikthehemi në vitet e komunizmit. Pse nuk e shet dot Kina asnjë automjet në Bashkimin Evropian? Shikoni, deregullimi është vërtetuar që është rregullim. Dëmëthën, ne jemi pjesë e një strukturët integruar, kemi firmosur më marveshën stabilizim asocimit, jemi detyruar të respektojmë disa regula dhe kontrata standarde cilë të mund të shkelim. Shumë më te përka proteksionizëm, superfuqia numër një në botë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të sa Kosova e Shqipëria. Sepse kjo i takon gjithmonë të më të fuqishme. E po tasha, jemi të fuqia të vlerat, se duhet të përstaktumi. Po këtu po them se është interes i kalkulueshëm. Janë pa fund barriera jo tarifore, gjdo shtetë mbështet prodhimin vendor në format të ndryshme, subvencionat. 1/3 e bugjetit Bashkimit Evropian shkon për bujqësi, në Kosovë kjo është rreth 1%. Pra, nuk bënd t'i fetishizojmë disa kritere të cilat neve në asilën këtu, por duhet t'i shikojmë se qëfar përbojnë në përëndimin e zhvilluar demokratik dhe ato modelit t'i ndjekim të cilat janë të dominuara në mos modhe dhe për interesave. Prandaj, nuk është në regull që të themi se tregu e përsakton këtë gjë. Si e përsakton tregu këtë gjë, kur djetë se me Serbinë nuk kemi as marveshjet paches e vërshohme me modhrat të cilat ajo i subvencionim. Po, me pushtetin e vetëvendosit një gjithë të tilë dhëtë bëjë mundur shumë këllaj. Si do të ndaloni madhe? Deri sa Serbia... Kjo është që është tregu sërisht, zëdi Kurti. Po, ne nuk eksportojnë do të atje. Pse të eksportojnë ata do të të një? Nuk eksportojnë, apo nuk e një kapacitet e eksportu? Jo, nuk lejohet. Për shkak se nëse të dëshiron që të shkosh në Serbi, duhet që tabelave të automjeteve të jamë ndrosh. A ka apo s'ka përqitur Kosova? Nuk më lejuat që ta përfundoj mendimin, lutëm, se nuk mundëm i kështu. Pra, çështja është që Serbia ta lejon qarkullimin e lirë atëherë kur të shpërfytyron. Tash ta lejon pjesëmarrjen në forume ndërkombëtare kur ta ndryshon emrin. Liria e lëvizjes ka kuptim vetëm atëherë kur subjekti i cili lëviz lirshëm ka soliditet të identitetit të tij. Pra nuk ka kuptim që të shkosh në Serbi vetëm nëse paraprakisht pranon që të bësh serb. Nuk ka dy shtete në botë, një shembull tjetër, ku ato kanë marveshje tregtisë lirë e njëra se një tjetërën edhe s'kanë as marveshje të pasjes. Pra, Serbia s'ne ka këthuj 1800 pagjetur, në kushtetur shkruun që Kosova është pjesë e saj. Nuk e një republikë në Kosova. Edhe në ka shumë borsh për krimet nga kaluara, i shtypë shqiptarët i diskriminon në luginë Preshevës, ne ka plashkitur fundin pensional, dhe ne shtiremi thu se bëhet fjallë për një shtetë fqinë dashamires. Serbia duhet të kushtëzohet. Gjithë kun botë, kushtëzohen shtetet njëra tjetërën, atëhere kur shtetet të saktuara nuk i lajnë borgjët. Si mund të kushtëzoj Kosova, Serbia? Po ta mam kjo, e blokon kufirin dhe thotë nuk ta lejoj tregu në Kosovës për dresa silësh në mënyrë kriminalin dhe i meje. Por kjo dhe thotë deformosh tregun. Tregu nuk ka lidhe me shtetin. Ka lidhe me biznesmen të Kosovës që importojnë, me qytetarë të Kosovës që blejnë mallra... Tregu është i deformuar. Tregu është i deformuar. Ju nisët një fushat mos bli mallra serbë. Funksionoj kjo dhe kur të bëjë pytet mirë tjilë? Tregu në Kosovë është i deformuar, përshkak se bujqit kosovar nuk janë të subvencionuar për dalim prej bujqve nga Serbia, të cilet arrin që mallrat në Kosovë të sjellin me çmim edhe më të lirë sësa që e kanë në Serbi. Fushata jonë ka pasë rezultate për të pjeshme. Mos harroni që në momentin kër i kemi blokuar pikat kufitare, dhe sidomos kër ka pasë reciprocitet 50 ditë në vitin e kaluar me Serbinë, pas vrasjes të policit e Enver Zymberi, është trefishuar importi mallrave nga Shqipëria. Pra, ne kemi mundësi që bashkë me Shqipërinë të zëvendësojmë produktet e Kosovës, produktet e Serbisë që i sjellin Kosovë. Përse nuk sensibilizoni ju, zoti Kurti, që do ishte më logjike për gjithë ato që ju renditët, krimet, plaçkitjen e fondit pensioneve, ato borxhe që Serbia ka Kosovës, përse nuk ndërgjegjësoni qytetarët dhe biznesmenët
e Kosovës dhe kërkoni ndërgjegjësim në politikanëve që të mos blejnë Serbi, po të blejnë në shtetet e tjera. Shqipëria apo Maqedoni? Ajo është e nevojshme, po s'është e mjaftueshme. A keni parasysh kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës e sulmuan Irakun, Franca doli kundër, edhe French fries filluan të quhen Freedom fries, Liberty fries. Do të thonë, e kuptoni? Dhe vera franceze u derdh në qendër të let mos bëhemi më katolik se Papa. Do të thonë, le të shikojmë se çfarë bëjnë vendet e zhvilluara perëndimore dhe nuk kemi nevojë tash që në vendet më të varfra të Evropës të zbatojmë në mënyrë të fetishizuar disa kritere të cilët neve na shiten si të vërtetë matematikore. Mund të punojmë ne realisht, mund të punohet shteti i Kosovës realisht Serbisë. Patjetër se mundet. Si? Gjysmë miliardi euro Serbia i merë në vetë nga tregu i Kosovës. Ato 50 ditë pas vrasës së policisë në Zyberi që kishim reciprocitet, u shumë fishua prodhimi vendor, u trefishua importin nga Shqipëria dhe kjo ishte rruga e duhur për para. Pra, është e mundur. Njerëzit mendonin se nëse ndalin produktet nga Serbia, atëherë se skem se çfarë hajmë Kosovë. Për 50 ditë u pa që në fakt jetohet shumë mirë, që jetohet, madje jetohet edhe më mirë pas Serbinë. Por atëherë u dëshmua që është e mundur. Por kjo nuk mund merret me vendime politike. Kjo duhet merret duke ndërgjegjësuar tregun, zoti Kurti, dhe duke i ofruar prodhimet vendore çmime më të lira se ato që vijnë nga Serbia. Unë sinqerisht do të kisha preferuar që parimet të ruajnë për njëri tjetrin në Kosovën, Shqipëri, e jo për Serbinë. Serbia ka qenë tradicionalisht kriminale dhe jo parimore. E tash me parime dëshiron ti dëshmor Serbisë? Jo, dakord. Kjo është një lloj mazokizmi. Nuk është në rregull kjo punë, sepse ajo po të lufton për çdo ditë. Po ti s'ekziston, po thotë. Ç'të të bësh ti kur thash ti s'ekziston? Po dyshim, po nuk është vetëm Serbia që thotë ti nuk ekziston. Ka dhe vendet bashkimit evropian si Spanja, Rumania, Kipro. Nuk mendoj që duhet të fusim në një thes me Serbinë ata. Por natyrisht që as këto shtete nuk bën të fusim në një thes me Gjermaninë, me Francën, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës që na kanë njohur. Ju thatë pak më parë që nuk ka asnjë ambicie të vetëvendosjes për të marrë pushtetin, është ndruar nga një forcë, Po. Jo, lëvizja vetëvendosje është lëvizje politike, s'është parti për pushtet. Po. I kombinon mjetet institucionale dhe jashtë. Nuk është parti për pushtet. Nuk është parti klasike e cila redukton demokracinë, demokraci përfaqësuese me deputet, por ne veprojmë kudo ku janë shqiptarët, veprojmë për vetëvendosje dhe kemi edhe demokracinë pjesëmarrëse dhe direkte, të cilën ne praktikojmë për dallim prej partive klasike, ato politike që janë në kuvendin e Kosovës. Zoti Kurti, si shpjegohet që kjo parti politike, e cila doli një projekt mirë fill për një bashkim të Shqipërisë dhe Kosovës, pra për të pasur një unitet... Kosovës me Shqipërinë. Kosovës me Shqipërinë, falë. Kosovës me Shqipërinë të pasur një unitet, fitoj një përqindje votash inferiore ka shqipë forcave tira politike. Kur bashkimi i Kosovës me Shqipërinë ka qenë ëndra 100 vjeçare patriotëve shqiptarë, ose të paktën 80 vjeçare patriotëve shqiptarë, që nga viti 1991, kur Ibrahim Rugova filloi të përpunonte idenë e një Kosove të pavarur. Ne fituam aq vota sa arritëm të shpëtojmë nga vjedhja industriale 12 dhjetorit vitit 2010. Organizata për monitorimin e zgjedhjeve në Evropë, ENEMO, ka thënë që 38% është deformimi i rezultatit të zgjedhjeve. Po. Dhe mendoj që bashkimi kombëtare te ka lënë lëvizjen aktuale vetëvendosje. Ajo është një koncept shumë më i madh dhe sondazhi Gallup International ka treguar se sa janë për bashkimin kombëtar. 90% gjendje 3% në Shqipëri dhe 90% në Kosovë. Nëse do të lejohej referendumi, rezultati do të ishte edhe më i lartë se kaq. Pra njerëzit duke ditur që s'po lejohet referendumi kanë votuar kështu. Por po të lejohej që të bëhet referendumi, përqindja do të ishte edhe shumë më e lartë se kaq. Nuk kam dyshim që vullneti i qytetarëve është për bashkim. A kërkojnë realisht, a duan realisht qytetarët e Kosovës të bashkohen me Shqipërinë? Legjitimin tuaj? Patjetër. Mendoj që kjo është edhe dëshirë edhe vullneti i tyre edhe interes. A ekziston rreziku, zoti Kurti, përpara se të pyes për interesin dhe për mundësinë e një Shqipërie pra një bashkimi të dy shteteve, do t'ju bëjë një pyetje që është thelësore. A keni frikë që krijimi një Kosove të pavarur, krijimi një shteti me simbolet e tij mund stimuloj një identitet kosovar i cili pak nga pak largohet nga identiteti bazë shqiptar? Këto 4 vjetë kanë dëshmuar që friga nuk është shumë arsyeshme. Nuk është arsyeshme, apo është arsyeshme? Nuk është arsyeshme, për shkak se flamuri i Kosovës, ky hymni pa tekst që quhet Evropa, nuk po zë vend në mendjet dhe zemrat e njerëzve në Kosovë, dhe vullneti dhe dëshira për bashkim nuk është më e vogël pse është shpallur pavarësia e Kosovës. Mos harroni gjë. Ukshin Hoti ka thënë shumë mirë që Serbia lufton Republikën e Kosovës, po? Jo për shkak se ai do të jetë Republikë e Kosovës, po për shkak se do të jetë hap drejt bashkimit me Shqipërinë. Pra, edhe pavarësinë, shqiptarët e Kosovës nuk e shohin si fund.
por si një hap më tej, drejt bashkimit kombëtar. Pra në këtë kuptim pavarësia dhe republika nuk janë në kundërshtim me bashkimin kombëtar, por janë hap drejt tij. Dhe tash po shihet që më së shumti Republikën Kosovë po e mbrojnë pikërisht ata që janë për bashkim kombëtar. Jo ata të cilët mjaftohen me këtë republikë. Jo ata të cilët mjaftohen me pavarësinë pa sovranitet. Por lëvizja vetëvendosje dhe shumë shqiptarë të tjerë që e duan bashkimin kombëtar, më së shumti këta janë për ta mbrojtur Republikën. Nëse unë ju pyes drejt për drejt, a ka realisht mundësi për një bashkim të Kosovës me Shqipërinë, zoti Kurti, në kontekstin ndërkombëtar dhe situatën që jemi? Unë realisht po flas që prej fillimit. Mendoj që kjo është një mundësi shumë reale, vetëm se duhet të shfrytëzohet dhe duhet të çlirohemi prej disa bllokadave mentale që i kemi, e të cilat na vijnë kryesisht prej lart dhe prej jashtë. Ju e keni thënë që ndërkombëtarët, keni thënë në një emision televiziv që ndërkombëtarët privatisht e mbështesin bashkimin e shqiptarëve. Çfarë keni pasur parasysh me këtë? Ka shumë prej tyre që privatisht e kuptojnë se Kosova duhet ta ketë të drejtën për të bashkuar me Shqipërinë, dhe është duhet e padrejtë. Duhet të ketë të drejtën apo ka dhe nevojën për të bashkuar me Shqipërinë? Nevojën gjithsesi. Po se duhet të flasim edhe për nevojën më shumë se nevojën, nevojën gjithsesi. Por ne nuk e kemi të drejtën sepse Kushtetuta e Republikës së Kosovës në 1.3 na ndalon bashkimin me një shtet tjetër përkatësisht me Shqipërinë. Dhe a din ku e kanë marrë modelin? Në Austri. Ne një katë i kushtetutës austriake pengon anshlusin me Gjermanin. Mirë po, ne nuk e këshim Hitlerin, Hitlerin e kështë e Serbia. Pse të duhet tash ne që të vuajmë pasojat Austrisë, kur këtë duhet të reflektoj me disë Republikës Serbe në Bosnje dhe Serbise, jo tek ne. Zëti Kurti, një nga problemet më të mëdha cilat duhet diskutuar është çështja. Po mbetemi gjithmonë në një argumentim hipotetik. Një bashkim i mundshëm i Shqipërisë me Kosovën, ku ti çonte shqiptarët e Maqedonisë dhe të Malitzi? Nuk mbaron çështja e bashkimit kombëtar me bashkimin e Kosovës me Shqipërinë. Mendoj që Kosova dhe Shqipëria duhet të jenë dy shtete në shërbim të faktorizimit të kombit shqiptar, me çfarë duhet të fillojë me këtë hap, bashkimin e Kosovës me Shqipërinë, në mënyrë që më pastaj të ndihmojnë shqiptarët në Maltëzi, në Luginë Preshevës, në Maqedoni, që janë autokton që të gjithë të shtypur ku më shumë e ku më pak, ta thonë edhe ata fjalën e tyre. Por ky është hapi i parë, shumë i rëndësishëm dhe mendoj që asisoj frima kombëtare do të bënte edhe një lloj institucionalizimi. Më lejoni ta shpjegoj vetëm pak. Gjithë e dim atë postulatin e Pashkovasës që feja shqiptare të shqiptarit. Problemi më duket që kemi ne është që kjo fe nuk ka kish. Që kjo religion është i pa institucionalizuar. Që kjo frim kombëtare nuk i ka sistemet e duhura shtetërore. Por kjo frim kombëtare që në pavarësinë e Kosovës. Mendoj që dhe rezistencën 100 vjeçare të kosovarëve. Shteti i Shqipërisë, Republikës Shqipërisë, e sidomos shteti i Kosovës, nuk janë në nivel të duhur të kësaj frime kombëtare. Mund të bëhet shumë më tepër dhe këto dy shtete duhet të jenë, si themi, kisha e kësaj feje. Dhe mendoj që dekada e dytë e shekullit 21, kur ende kemi hyrë në BE, në ndërkohë që Kosova është bërë e pavarur dhe duhet të bashkangjitet sovraniteti, janë shans për ta bërë këtë. Pra, gjithë thonë se bashkimi kombëtar do të bëhet nga dikush tjetër, dikur më vonë. Në fakt mendoj që është pikrisht ky brez, është pikrisht kjo dekada e dytë e shekullit 21 që janë shans unike për ta bërë këtë. Por zoti Kurti, kam parasysh që ju that që bashkimi i Kosovës me Shqipërinë është vetëm fillimi ose një hap i një procesi i cili do të çojë dhe në një lloj vetvendosje ose deklarimi të shqiptarëve në Maqedoni, në Preshev, Medveq, Bujanovc dhe në Malzi, të paktën këto tre janë shtetet ku shqiptarët janë të organizuar, nuk po hyjnë në më tej pastaj tek pretendimet që kemi ne në veriun e Greqisë. Po sa ti kishte gjenocid Shqipërisë, ku ishte gjenocid. Çështja është me këtë platformë, a mendoni ju që ndikohet ose po jepet më shumë një kartë në dorë atyre që e ngren këtë çështje pra faktin që shqiptarët kërkojnë një rikompozim të kufive në Ballkan? Ata dhe ashtu po shpifin për neve. Po shpifin shumë më shumë sa që ne duam. Dhe mos harroni që është Serbia ajo e cila vazhdimisht akuzon shqiptarët në ndërkohë që vetë e realizon Serbinë e Madhe dhe Serbia e Madhe është aktuale edhe sot kësaj dite. Pra nuk duhet merremi shumë me akuzat dhe shpifjet e tyre, por me vullnetin tonë. A mendoni që kjo tentativë për bashkim do jetë qoftë dhe një minimum mbështetje ndërkombëtare? Mendoj që patjetër, në momentin kur Prishtina zyrtare, Tirana zyrtare, pozita dhe opozita, se nuk është këtu vetëm çështje qeverive, do të bëheshin bashkë që të jenë në nivel të detyrës siç e kërkon vullneti i popullit, me një herë do të shfaqen ku më herë të ku më vonë edhe faktorët ndërkombëtarë. Nëse ndërkombëtarët do thoshin jo? Ndërkombëtarët nuk thonë jo. Nuk thonë jo kur të shohin vendosur. Këtë më thonë si jemi aftë vendosur, ose si e i sinqert. Si të shohin vendosur o sinqert, meqt fillojnë të shumohen me njerë. Në fakt, a ka qenë, sepse një nga shkaqet kryesore të ndërhyrjes NATO-s në
ish Jugosllavi në asaj kohë, ose në Serbi, ku konkludoj me çlirim në Kosovës, ka qenë çështja e mbrojtjes së drejtave të njerëzit. A mendoni ju që komuniteti ndërkombëtar do të jetë dakord për të ndërtuar një shtet etnik, ndërkohë të një shteti multietnik që tenton të ndërtonte në Kosovë? Edhe në shtetin e Kosovës sot, edhe në bashkimin me Shqipërinë nesër, edhe në shtetin Shqipëria që vjen rezultati i bashkimit kombëtar pas nesër, në të gjitha këto shtete nuk e kemi vetëm një etni. Gjithmonë do të kemi pakisa kombëtare. Ato duhet të respektojmë, duhet të jenë qytetarë të barabartë para ligjit, duhet të kenë të gjitha drejtat që i kanë pakisat kombëtare sipas standardeve dhe konventave ndërkombëtare evropiane. Nuk duhet të jemi shovinist, nuk duhet të jemi kundër të tjerëve. Mirëpo, mbi të gjitha duhet ta synojmë vullnetin dhe interesin tonë. A ka një ndikim Shqipëria në Kosovë? Shqipëria ka pasur dhe ka gjithmonë ndikim. Në kjo është shumë mirë. Hallin e kam që nuk ka ndikim mjaftueshëm. Sa më shumë ndikim që të kesh Shqipëria, aq më mirë është, sepse Republika e Shqipërisë çfarë është sot është rezultat i përpjekjeve të gjithë kombit shqiptar. Dhe tash me që kemi Republikën e Shqipërisë, ajo ka edhe obligimin ndaj shqiptarëve me të cilët është rrethuar gjithandej. Në Kosovë bëjmë shaka, themi, Shqipëria është vendi më i sigurt në Evropë sepse gjithandej është rrethuar me shqiptar. Pra, jam i bindur që ndikimi i Shqipërisë do të jetë sa më i madh, por tu prapë kemi problem me kryeministrin aktual atje, i cili është ankuar te zëvendës ambasadori amerikan, duke i thënë që pse Berisha po përzihet në punët e brendshme në Kosovë dhe ka potencuar rrezikun e panshqiptarizmit. Rrezik në Kosovë ka nga Serbia. Kosova dhe Shqipëria janë shans për njëra tjetrën. Nuk duhet tash të krijojmë darje pa lidhje këtu dhe të veprojmë se politikanë në Kosovë që janë qeveri këtë karakteristikën. Ata mendojnë lokalisht dhe nuk veprojnë kombëtarisht. Pas ndarjes Kosovë-Shqipëria, e keni parë çfarë bëjnë? Ndarje Drenic, Lap, Dugagjen, pra një herë kur e përvetëson zanatin e ndarjes dhe përqarjes, e vazhdon këtë edhe në për provinca dhe më të vogla, krahina më të vogla. Duhet dalim pikë këtij mentaliteti provincial. Kjo është çështje e tribalizmit shqiptar i cili ka ekzistuar në Shqipëri dhe në gjithë Ballkanin. Besoni sërish kombi e shpëtimit. Kombi na nxjerr prej feudalizmit e bajraktarizmave si asgjë tjetër. Kombi shpëtimi kur ne mund të jetojmë në një hapësirë më të gjerë ku të gjithë kombet janë të integruara, siç është Bashkimi Evropian. Po në Bashkimin Evropian kombet janë të integruara, por secili kom në shtëpinë vet apo jo? Po, po dyshim. Dhe çdo herë kur ka mirëqenie, ka kozmopolitanizëm. Kur bie në krizë mirëqenia, atëherë fillojnë menjëherë kthimet tek shtëpitë e tyre. Mendoj që ne duhet të integrohemi në Bashkimin Evropian, mirë po duhet ta kemi të fuqishme shtëpinë tonë. Mos harroni, sa herë që janë prishur perandoritë, për shqiptarët ka qenë rrezik. Prandaj është domosdoshme që ta kuptojmë se perandorit vinë e shkojnë, por kombi jon është i përjetshëm dhe duhet të jetë sa më i fuqishëm. Por zoti Kurti, ju e dini shumë mirë që ne kemi arritur këtë stat ku jemi sot, i cili është dukshëm më i avancuar se ai ku kemi qenë 15 vjet më parë, apo shumë më i avancuar se ai ku kemi qenë 25 vjet më parë, fal bindjes dhe si thua ndërgjegjësimit të komunitetit ndërkombëtar dhe jo kontestimit të tij. O, por ne duhet të jemi shumë falëndërues për gjithë ndihmën, të jemi mirënjohës për atë dhe duhet të kultivojmë aleancat dhe marrëdhëniet e mira me ndërkombëtarët. Mirë po, tash nuk mund të jemi rob të një ndihme në të kaluarën. Duhet të ndihmojmë edhe ne ata, edhe tash më po i ndihmojmë, sepse e dim që edhe Shqipëria dhe Kosova e japin kontributin e tyre në arenën ndërkombëtare. Por po them edhe një herë që kemi nevojë për forcimin e vetës tonë, sepse nëse mbesim të dobët, nuk ju vyejmë gjë as aleatëve e as miqve tonë. Pra, miqtë e mirë janë atëherë kur paralelisht ecin e zhvillohen. Por ne jemi duke u zhvilluar, ndoshta i ngadalshëm, por ne jemi duke ndjekur një zhvillim apo jo. Përmirësimi është i përditshëm. Po, është e vërtet, veç se ne jemi tamam siç thatë ju në një botë të integruar e globale dhe nuk e kam përshtypjen që po ecim me hapin e duhur e nganjëherë edhe në kohën e duhur. Është domosdoshme pra që ta kuptojmë se janë disa çështje brenda kombit tonë që janë të padiskutueshme. Këto janë që ne jemi një komb dhe kemi nevojë për një shtet të ri për kombin tonë dhe jo për një komb të ri për shtetin e Kosovës, siç thuan disa që më pyetët se a duhet friksohemi, unë mendoj që nuk duhet friksohemi, por sidoç që të jetë, pra kemi nevojë që shtëpinë tonë, shteti është shtëpia e kombit, ta forcojmë sa më shumë dhe sa më shpejt. Zoti Kurti, ndërkohë që ka pasur një tezë tjetër, qarkullon dhe riqarkullon, është riartikuluar nga Recep Qosja, akademiku Recep Qosja, për një ndarje të mundshme, një ndarje midis të territorëve, midis Shqipërisë dhe Serbisë, si do të thotë, në veriu i Kosovës, me i ku ka
prezencë të madhe të popullsisë serbe të bashkohet Serbisë dhe presheva me Dvegja Bujanovci ose zonat ku jetojnë shqiptarët të bashkohen Kosovës. A mund të ishte kjo një zgjidhje pragmatiste dhe më realiste për Kosovën? Nuk mendoj se do të ishte zgjidhje dhe aq më pak zgjidhje e duhur. Përse? Shqiptarët kudo që janë, shumicë dërmuese janë popull autokton. Madje ekziston edhe një rrip i gjerë rreth rrotull shqiptarëve në Ballkan, ku janë kryer gjenocide. Prej Sanxhakut të Nishit të Plicës e deri tek Qamëria. Mendoj se nuk do duhet shqiptarë të hyjnë në këso pazare me toka, po përkundrazi të forcohen, të faktorizohen dhe të përballen me vështirësitë. Mos harroni që në veriun e Kosovës ka ndodhur pastrimi etnik madje pas luftës. Në natën ndërmjet 3 dhe 4 shkurtit të vitit 2000, prej andej janë dëbuar 11.364 shqiptarë dhe janë vrarë 11 shqiptar, 6 burra e 5 gra, prej rojeve Turës, forcave të strukturave paralele të Serbisë. Po serb janë përzën nga territoret ku banonin brendësit Kosovës, zoti Kurti? Serb por nga Kosova kanë ikur, shumë sinqert. Serbët kanë ikur 60.000 në kryesisht në verën e vitit 99 dhe sipas Ron Redmond nga Komisioni i Kombeve të Bashkuara për Refugjat, shumica dërmuese e tyre kanë ikur bashkë me ushtrinë dhe policinë serbe. 132.000 serbë janë në Kosovë. Ka pasur familje të tjera serbe që janë përzën forcërisht ose ju është bërë e pamundur jetesa, sepse mund mos të të përzën duke trokitur në derë, po mund ta bëjnë të pamundur jetesën dhe ti detyrohesh t'ikësh. Dhe ju e dini shumë mirë këtë strategji se si ka ndodhur me shqiptarët. Po sipas regjistrimit të Entitetit Statistikor të Republikës së Serbisë në vitin 1991 kanë qenë 194.000 serb. Dikur në Kosovë kanë mbetë 2/3, 1/3 ka ikur. Ka pasur edhe krime ndaj ndonjë serbi, por ato kanë qenë krime kanë qenë platformë apo individuale. Jo. As kush në Kosovë s'ka pas as program, as platform për t'i dëbuar serbët për andaj. Mos harroni që Beton Suroj ka shkruar shumë herët në vitin 2000 që po shndroi një platformë për zënë serbe në Kosovë. Më së shumti serb që kanë ikur nga Kosova, por edhe që ka pasur ndoshta ndonjë krim ndaj tyre, kjo ka ndodhur edhe në vendet ku ka pasur masakra, mos harroni. Sepse bëhet fjalë për 12.000 civil të vrarë, 20.000 gratë dënuara dhe mbi 1 milion njerëz të dëbuar për shtëpive të tyre. Dhe ndërkohë kishim në atë botë mbi 3.000 pa gjetur, pra ka qenë situatë e jashtëzakonshme. Dhe mendoj që shqiptarët nuk janë popull hakmarrës, përkundrazi janë shumë popull bujar, dhe të gjitha ato krimet që janë bërë ndaj serbëve, individuale, sidomos atë verës së vitit 1999, do duhej që sistemi gjyqësor, drejtësia të merret me ta. Dhe fatkeqësisht kjo nuk ka ndodhur, por unë mendoj që kjo do të bëhet shumë e mundur, shumë kollaj e mundur, atëherë kur do të kemi me mira serb që kanë kryer krime gjatë shekullit 20 ose prapa grilave ose një kërkim falje nga Serbia dhe dëm shpërblime e kështu me radhë. Sepse në Shqipt të shqiptarët në Kosovë ka një lloj ngërçi. Nuk duan që të merren me ndonjë krim individual që ka kryer ndonjë shqiptar, përderisa Serbia vazhdon të mbetet e pandërshkuar për krimet që i ka bërë ndaj shqiptarëve. Për krimet kolektive po i quajmë që kanë dëshkim kolektiv. Po, kolektiv. Zoti Kurti, presidenti serb Boris Tadić në intervistë për Baton Agjiun është shprehur që ai është gati të bisedojë për zgjidhjen e problemit të shqiptarëve, ka thënë ai, jo thjesht Kosovës, dhe ka kërkuar dhe praninë e kryeministrit ose funksionarëve më të lartë shqiptar për këtë çështje. Si e shihni këtë deklaratë? Ai dëshiron bisedime pa kushte për Serbinë. Ky është kurtha e tij. Çdo të them, nuk bën asnjëherë të pranojmë bisedime me Serbinë pa na kërkuar falje, pa u zotuar që të më paguaj dëmet e luftës, pa ndryshuar kushtetutën e vet dhe po ashtu pa e ndërprer shtypjen dhe terrorin në Luginë Preshevë. Nëse Serbia refuzon të bëjë këtë, kjo është vendimtare. Nuk kem çfarë bisedojmë. Sepse kushdo që është sjellur ka interes më shumë Kosova të gjejë një zgjidhje në raport me Serbia, Serbia ka interes. Sepse Serbia dëshiron që sa më parë që të shkojë në Bashkimin Evropian dhe për këtë ti rehatoj marrëdhëniet me shqiptarët pa u transformuar ajo vet. E shihni dialogu aktual në Bruksel nuk po e transformon Serbinë, po Kosovën. Ne jemi për marrëdhënie normale, po marrëdhëniet normale drejtohen atëherë kur transformohet Serbia. A mund të ketë një zgjidhje të problemit të shqiptarëve më në blok? Nuk mendoj që Serbia mund të na zgjidhë neve problemet. Mendoj që ne duhet të bëhemi bashk, ta themi fjalën tonë karshi Serbisë dhe Serbia duhet të plotësoj kushtet tona. Vetëm kështu zgjidhet. Zoti Kurti, ne kemi një ofertë të vitit 2001 bërë nga kryeministri, artikuluar nga kryeministri Maqedonas Gjorgjevski në atë kohë, më pas e riartikuluar nga Akademia e Shkencave të Maqedonisë ose më parë dhe më mbrapa nga Akademia e Shkencave të Maqedonisë për një ndarje të territoreve ku banojnë shqiptarët dhe maqedonësit në shtetin
në Republikën e Maqedonisë. Si e shihni këtë? Unë jam kundër këtyre pazareve, sidomos atëherë kur na i ofrojnë fqinjet grabiqar dhe të cilët kanë qenë tradicionalisht armiqësor. Jeni kundër apo e quani paragjykim faktin jo, që ta ofron jo se i kundërshtari? I njohim shumë mirë. Pa? Tash nuk mund t'i vlerësojmë ata në bazë ofertave më të reja, kur e kemi përvojën shumë të gjatë të hidhur me ta për më shumë se një shekull. Prandaj në këtë kuptim është mirë të faktorizohemi, të fuqizohemi ne vetë dhe të mos hyjmë në për ofertë kërkesë në logjik biznesi me trojet tona. Mos harroni, ata duan pazar sepse po e shohin që kombi shqiptar po forcohet. Le të përqendrohemi tek ekonomia jonë, të kemi ushtri të fuqishme, demokraci të mirë dhe vetëm asisoj ne do të mund të realizojmë interesat tona. Është e turpshme që 1.2 milion maqedonas të kenë bilanc pozitiv tregtar me 7 milion shqiptar. Edhe me Shqipërinë dhe me Kosovën kanë bilanc tregtar pozitiv. Pra këto duhet ndryshojmë. Por të ardhurat për frym nuk i kanë më të lartë, shumë më të lartë se Shqipëria. Po nuk i kanë sepse ne kemi braktisur zoti Kurt. Po nuk i kanë më të larta për shkak se mos harroni, ne kemi një diaspor shumë të madhe. Çdo i tretë banor i Shqipërisë është jashtë. Çdo i tretë banor i Kosovës është jashtë. Po mos të jenë remitancë të mërgatës sonë, ne kollapsojmë. Është domosdoshme të kthehemi te prodhimi, duhet të prodhojmë, jo vetë shërbime e financave. Remitancat në Shqipëri janë vetëm 7.5% të ardhurave, kështu që nuk besoj se janë kaq të rëndësishme. Edhe shifrat zyrtare në Kosovë nuk janë shumë të mëdha për ka remitancat, po janë shumë të mëdha se sa kaq. Mendoj që ata janë pjesë vitale e kombit ton, i cili po e mirë mban këtë paqe sociale që e kemi në vendet tona. Është domosdoshme që paratë e tyre mos shkojnë konsum, po të shkojnë prodhim. Përpara se të futem tek disa nga problemet që ju keni pasur me ambasadorin gjerman dhe ambasadorin francez në Kosovë, 2-3 deklaratat tyre, do t'i bëj një pyetje që lidhet me një akuzë personale ndaj jush, zoti Kurti, bërë nga një deputet i Partisë Demokratike të Kosovës, i quajtur Bekim Haxhiu. Ajo ka akuzuar që në vitin 2004 në fshatin Dinç të Klinës, ju jeni ndaluar në një golf bashkë me dy nënshtetas të Serbisë dhe një serbe gjithashtu. Pra me Boban e Golub Dončić dhe Jelena Bjelica. Si është e vërteta e këtij incidenti? Këto janë shpifje, janë të pavërteta. Më dhanë ultimatume, thua se nuk më njihshin se kush jam unë. Nuk kur farshantazhe nuk vepron më. A keni qenë ndonjëherë në makinë me këta persona? Absolutisht jo, por dëgjoni, domethënë ata bëhet fjalë për gjysmën e grupit parlamentar të PDK-s që janë agjentë të shikut. Dhe cilët kritikave agjentë të shikut. Po shërbimi informativ i PDK-s. I Kosovës. Po nuk është i Kosovës, është i PDK-s, i cili nuk veproj si kurse Simon Vizentali, hebrej i cili organizoj kapjen e oficerve nazist dhe i dërgonte në Jerusalem, po për kundrazi, këta su morën as me strukturat paralele Serbisë në Kosovë, nuk u morën as me kriminele serbë të luftës, por merëshin me kundërshtarët e kryeministrit aktual. Pra, kjo nuk ju bën dera tyre, unë nuk jam marrë me ta fare. Ju po thoni që shërbimi informativ i Kosovës është marrë me ju personalisht? Po duket që është marrë, jo vetëm me mua, apo me LDK-në, me vetë vendosjes të tjerë, janë marrë me gjithë kundërshtarët për të ruajtur këtë grim pushtet që e mbajnë në kurriz të shtetit Kosovës. Mos harroni se kur vijnë këto akuza. Këto akuza vijnë pasi që ne ja kemi bërë kritikat tona konceptuale parimore kryeministrit aktual, duke kërkuar prej tij në bazë të shënimeve të WikiLeaks-it, kur është takuar ai me Boris Tadiçin Tinës, çfarë kanë biseduar, a janë transkriptet atyre bisedave, çka kemi fituar ne, kush ka iniciuar ato e kështu me radhë. Dhe ata në vend që t'ju përgjigjen pyetjeve tona konceptuale, bën shpifje personale. Bën shpifje personale. Një pyetje sërish. Keni qenë apo nuk keni qenë në këtë? Jo, nuk keni qenë. Absolutisht jo. A keni pasur ju marrëdhënie me një zonjë të quajtur Jelena Bjelica? A bën të mos ju përgjigjemi këtyre agjentëve të cilët bëjnë shpifje dhe të pavërteta si përshkrim të vendit punës që e kanë. Nuk dua të merrem me ta. Ata edhe po të ishin... Jeni ndjerë keq me këto akuzë? Absolutisht jo, prandaj edhe kam shpenzuar as kohë as energji, mos të harxhojmë as këtë emision me ta. Po duhet të them edhe një herë që bëhet fjalë për një shërbim partijak i cili në mandatet e mëhershme i ka përdorë pozitat institucionale për të pasuruar e tash për i përdor për të imunizuar. Gjysma e grupit parlamentar të PDK-s janë agjenta. Agjentat nuk përfaqësojnë qytetarët. Po prandaj që shërbimi informativ në këtë rast. Përderisa nuk është një rast i vërtetë atë shërbimi. Mendoj që mendoj që kjo është ajo që duhet përgjigjen ata herdokur. Pra, ku janë financuar si shërbim informativ?
ku e kanë arkivën, kujt i kanë dhënë llogari, duhet të përgjigjen edhe për atë se cila është baza ligjore e veprimit të tyre, sepse dihet qartë se që Kosova nuk u apohojrin përveç pushtetarëve aktual. Dhe një pyetje para se të kalojmë spotet publicitare, jeni kundër takimeve të kryeministit të Kosovës me presidentin serb? Sigurisht që pa kushte për Serbin nuk bën që të ketë kur far kontakte dhe bashkëpunimi me Serbin. Mendoj që kjo është domosdoshme të kuptohet. Aktualisht dialogu që po zhvillohet në Bruksel është dialog pa kushte për Serbin, për çështjet brendshme të Kosovës. Prandaj edhe nuk ka se si të ketë kur far përfitimesh prej këtij dialogu i cili po vazhdon edhe këto ditë. Faleminderit, shkëputemi spotet publicitare, rikthehemi për pjesën e dytë të misionit. Jemi rikthyer sërish në transmetim me këtë intervistë me zotin Albin Kurti, liderin e vetëvendosjes, një intervistë fokusuar në raportet Shqipëri-Kosovë, jemi duke folur jo për gjëra shumë konkrete, por në raportet kryesisht në problemet konceptuale. Zoti Kurti, ambasadori franceze ka akuzuar vetëvendosjen për një lloj fashizmi, pra ka quajtur veprimet e tij, bëhet fjalë për një ngjarje që ka ndodhur në një moment raportimit ministrit brendshëm Bajram Recepi me ambasadorin francez, veprime fashiste. Si do ta gjykoni këtë deklaratë? Dhe a ndiheni ju përgjegjës si një strukturë politike në Kosovë merr këtë etiketim nga një vend mik? Nuk e ka quajtur lëvizjen vetëvendosje fashiste, aty kur është fashiste. Kur është ngritur një aktivist i vetëvendosjes student dhe ka kritikuar Bajram Recepin dhe më pastaj nuk është lejuar që të vazhdoj të flas, në ato momente ai ka thonë ashtu, duke mos e ditur që është aktivist i vetëvendosjes. Sidoqoftë, kjo është për çdo kritik që ka thonë ashtu dhe ne nuk pajtohemi me të. Domethënë, nuk është në rregull që na ka quajtur ashtu. Fashizmi ekziston në Serbisë, jo televizave vendosje, jo të shqiptarët. Por mos harroni se edhe tek vendet mike, të vendet që na kanë njohur, jo të gjithë janë diplomat që janë njësoj miq ndaj nesh. Pra duhet ta kuptojmë që këta nuk janë vetëm francez, vetëm zyrtarë të Francës, por janë edhe individ të veçantë. Sidoqoftë, arsyeja pse ne kritikohemi shpeshherë, e nga një herë edhe ofendohemi prej zyrtarëve të ndryshëm, e di se tash edhe për ambasadorin gjerman. Do të pyes për ambasadorin gjerman, i cili ju ka quajtur një kopësh, fëmijësh. Po, mendoj se nuk janë serioze këto deklarata dhe ne e vlerësojmë shumë kontributin e Gjermanisë edhe aktual, madje Gjermania po mbon qëndrim shumë më radikal për Kosovën se vetë qeveria e Kosovës, po mbon qëndrim shumë më të avancuar karshi Serbisë se vetë qeveria e Kosovës, por sidoqoftë tjetë duhet ta kuptoni se ata neve na cilësojnë më radikal dhe ekstrem në Kosovë për shkak se na krahasojnë me qeverinë aktuale. Nuk na krahasojnë me vlerat e vendeve prej nga vinë, me situatat normale të trishtit. Çfarë do të thonë ju krahasojnë me qeverinë aktuale? Po na krahasojnë me qullësinë këtyre zyrtarëve, qeveritarëve që i kemi sot në pushtet, e të cilët veç se bëjnë amin, kushdo që ju vjen edhe ju thot diçka për shkak se janë të korruptuar, të shantazhuar. Mos harroni se këta i kanë dy këmbët një këpuc, u bën njerëzit më të pasur në vend, dhe këtë pasuri që e kanë nuk e kanë realizuar nëpërmjet pagave të tyre, edhe pse i kanë shumë të larta, por nëpërmjet manipulimeve me tender, kontrabandës. Ju vetë keni përfituar pasuri nga angazhimi politik, zoti? Jo. Kurti? Nuk kam përfituar në kur far pasurie, nuk jam politik për të pasuruar. Po antarët e tjerë dhe vendosjes? Jo. Ne jemi parti opozitare që pjesën më të madhe të pagës e qëtë në lëvizjen vetë vendosje për të aforcuar atë. Cilat janë raportet tuaj me aliancën Kuqezin në Shqipëri? Ne kemi marrëdhënie të mira me gjitha subjektet politike këtu, edhe me aliancën Kuqezi, edhe me Partin për Drejtësi, Integrim e Unitet, partin që angazhohet për çështjen e çamrisë. Por edhe me Partinë Demokratike, Partinë Socialiste, me gjithë ta ne kemi marrëdhënie të mira. Ne nuk ndërtojmë marrëdhënie me këto subjekte varësisht a janë në pozitë apo në opozitë. Pra, nuk kemi marrëdhënie pushtetare. A ka një bashkëpunim më të fortë me aliancën kuqezisë se me forcat e tjera politike? Vetëm një, se këtu duhet dalë. Domethënë, nuk kemi marrëdhënie nga prizmi pushtetar, por politik. S'ka rëndësi për neve është në pozitë apo në opozitë. Po çfarë qëndrimesh politike mban dhe cilat janë nismat që i ndërmarrin? Edhe aleancën Kuqezi, edhe PS-n, edhe PD-n, të gjitha i vlerësojmë varësisht prej nismave dhe qëndrimeve, dhe jo si subjekte të tilla. Pra jo për pjesën tyre ideologjike, po për aksionin e tyre politik në raport me platformën tuaj politike. Mendojmë që sa më shumë subjekte që e kanë programin e tyre në frymën e çështjes kombëtare,
që duhet të politizohet përmes projektit të bashkimit kombëtar, aq më mirë është për gjithë. Dhe jo vetëm Alianca QQZ e Partia për Drejtësi, Integrim e Unitet, por njëkohësisht edhe Partia Demokratike, edhe Partia Socialiste në Shqipëri, nëse bëjnë si me thënë, avancimet të programeve të tyre në përputhje me bashkimin kombëtar, kjo është shumë mirë. Sepse kjo është dekada që duhet të jetë dekada shqiptarëve. Zoti Kurti, a ka disponim anti-shqiptar në Kosovë? Ka për struktura e paralele të Serbisë. Po tek popullata shqiptare e Kosovës? Jo, nuk mendoj. Disponim anti-shqiptar nuk mendoj. Donë, disponim kundër bashkimit më shumë, jo anti-shqiptar kundër shqiptar. Besoni, nëse është dikush skeptik... Shqiptari me dyja palet nuk mund të thush, po. Po, ndoshta ka ndoj skepticizm të atyre njerëzve të cilët piknisje nuk e kanë vullnetin, por vështirësit. Pra, kjo është, mund të kjetë skepticizm, cilët por nuk mund kjetë qëndrim... Cilët janë faktorët kundër një bashkimit mundshëm Shqipërisë me Kosovën? Po, nuk mendoj që ka faktor kundër. Faktorët kundër janë kryesisht konstruksione mentale të njerëzve të cilët friksohen se kush e di si shqeshin pyetjet e juja. Ka një perceptim që janë elita dhe ato që refuzojnë bashkimin për arsye të një lloj relativizimi që mund të ndodhë në një hapësirë më të madhe, është vërtet? Po ju e dini se unë jam shumë kritik, sidomos ndaj qeverisë Kosovës, dhe mendoj që ata përfundoi taj fenomeni provincializmit, që friksohen nëse Kosova bashkohet me Shqipërinë, është e mundur që mandej ata do të mbesin askund, dhe udhëhiqen nga ajo motoja më mirë i parin katund se i tretin qytet. Po kjo është shumë, si me thonë, primitive, shumë e prapambetur, po nuk janë shumë këta njerëz. Prandaj unë nuk i konsiderova, po është e vërtet që ndodhen lart në majat e pushtetit, mirë po nuk janë shumë. Në aspektin shoqëror të analizimit të popullsisë, ata janë shumë pak, janë shumë pak përqind ata. Dhe ata janë pasuruar duke mbetur kombindar. Dhe ata që janë pasuruar së tepërmi, duke mbetur kombindar, natyrisht që janë faktor të cilët ndikojnë dhe duan që kombi të vazhdojë të mbesin dorë, po nuk do të kenë shumë sukses në të ardhmen afërt. Zoti Kurti, ju thatë parë që fashizmi nuk mund të kërkohet në Kosovë, fashizmi ndodhet në Serbi. Pyetja ime është, a është Serbia e sot me një vend që është demokratizuar, krahasuar me tetë Miloševićit dhe është duke shkuar drejt një integrimi normal në strukturat evropiane? Kryetari aktual i Serbisë. Dhe pyetja thelbësore mbas kësaj, që do ishte një Serbi më e hapur, më demokratike dhe antare bashkimit evropian, do të avështishtonte pozitën e shqiptarve, apo do të ndihmonte atë? Mendoj që a do të jetë Serbia demokratika jo, varet kryekput prej qëndrimit të tyre karshi shqiptarë. Nuk mund të jetë një Serbi edhe demokratike, edhe të avështirsoj pozitën e shqiptarëve. Serbia bëhet demokratike atëherë kur heq dorë nga trojet e shqiptarëve dhe distancohet në mënyrë kritike nga e kaluara e saj, që është kriminale në gjithë ato trojet shqiptare. Kryetari aktual i Serbisë Tadić po sillet shumë sikur se Miloševiqi. Ju e mbani mend që në Dayton para 17 viteve Miloševiqi thoshte s'po mund t'i kontrolloj Karadžićin dhe Mladićin, janë disa kriminal të çmendur atje. Njësoj sot Tadić thotë që nuk po mund t'i kontrolloj këto bandat në veri të Kosovës, që janë banda kriminale. Ose Miloševiqi e pranoi Bosnën jashtë Serbisë, atëherë kur Izetbegovici i Bosnjës e pranoi Serbinë brenda Bosnjës. Njësoj Tadić dëshiron ta pranoi Kosovën e pavarur jashtë Serbisë, por paraprakisht që Kosova detyrohet ta pranoi një shtet serb brenda shtetit të Kosovës. Dhe së fundi ku e vrejm ngjashmërinë e tyre është që Miloševiqi thoshte Holbrukut, nëse nuk bisedon me mua, Šešelji pret te dera. Ndërkaq Tadić sot i thot Brukselit, nëse nuk më mbështesni mua, Nikolić pret te dera. Pra, struktura është e njëjtë, mjetet janë të ndryshme sepse rrethonat janë të ndryshme. Zoti Kurti, një pyetje që ju a bëra. Një integrim i mundshëm i Serbisë në Bashkimin Evropian dhe demokratizim më i madh i saj, e ndihmon apo e vështirëson perspektivën e shqiptarëve të Kosovës? Serbia e kthill çfarë është sot nuk do duhej as ta fitoj statusin e vendit kandidat se lërë më të antarësohet në Bashkimin Evropian. Por, nëse Serbia e kthill pranohet një ditë në Bashkimin Evropian, atëherë asgjë nuk i ka bërë e s'po i bën Greqia Maqedonisë, çfarë do t'i bëjë Serbia Shqipërisë e Kosovës? Do të na vëj kushte të pamundura për të na zbrapsur prej bashkimit. Nuk besoj që Serbia do të ecë para Shqipërisë në integrimin evropian. Po shpresoj edhe unë që nuk do të jetë ashtu, mirë po do të jemi shumë vigjilent e të punojmë për shkak se ka qarqe në Bruksel, strukturave të tjera që Shqipëria është ndërkohë më integruar, siç është natë. Ka qarqe në Bruksel që do ta preferonin në një gjë të tillë. Padyshim. Shkëputemi spotet publicitare, rikthehemi për 5 minuta të fundit.
Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë intervistë me zotin Albin Kurti, lider i vetëvendosjes, një intervistë të fokusuar te problemet konceptuale midis Shqipërisë dhe Kosovës. Zoti Kurti, doja t'ju bëja 2-3 pyetje që lidhen tashmë me karrierën tuaj përgjithësi. E para është, a mendoni që e drejta historike nuk ka qenë me ju një far kuptimi? Që do të thotë, ju keni qenë kundër për marrëveshjen e Rambujes, ju keni qenë kundër në procesin e negociatave në Vjenë dhe në fakt dhe Rambujeja dhe Vjena prodhuan një Kosovë pas Serbinë dhe pas një Kosovë pavarë. Sepse matja në fund-fundit e ideve politike është vetëm ajo kur kalkulohet me realitetet mbas sa kohësh. Thotë, një ide mund tjetë atraktive për momentin, por duhet parë se çfar produkti jep ajo afat gjatë. Spari, intervenimi NATO-s nuk erdhi për shkak të marrëveshjes së Rambujes, po për shkak të dështimit të marrëveshjes së Rambujes. Pra, për shkak se nuk e nënshkroi Miloševiqi atë, po. Dhe Serbia në përgjithësi. Po, mos ta nënshkronim dhe ne nuk do të ndodhin bombardimet. Po, nuk e dim atë, sepse NATO ka qenë shumë interesuar të intervenojë. Mos harroni, po kjo është një temë shumë e gjerë. Ne kemi qenë kundër në atë kohë për këtë dokument Rambujes, për shkak se aty parashihej çarmatosja UÇK-s. Po. Nuk ka shtet normal pa një ushtri. Dhe ushtria e Kosovës do duhet ta kishte bërthom pikrisht UÇK-n. E aty ndodhi demilitarizimi. Mandej Kosova parashihej si një lloj autonomie në kuadër të Jugosllavisë së Serbisë dhe pasojat po i vujmë edhe sot e kësaj dite për shkak se rezoluta 1244 asesi të eliminohet. Në negociatet e Vjenës, ne kemi menduar që Kosova nuk do të futet në pazar me Serbinë për veten e saj, për Kosovën nuk do duhet të jenë dy palë, edhe Kosova dhe Serbia. Prandaj ne kemi thënë jo negociata vetëvendosje, populli i Kosovës vendos. Ne kemi kërkuar gjithnjë më shumë, por jo vetëm pse kemi kërkuar më shumë, kemi pasur të drejtë, por pse kemi pasur të drejtë në kuptimin që kemi kërkuar diçka që sipas parimeve universale, perëndimore, është e drejtë. Vetëvendosja është koncept universal. Dhe gjithë ne që jemi në lëvizjen vetëvendosje, në fakt, si aktivist jemi shprehje të përkohshme të këtij koncepti universal. Dhe sot në Kosovë, kur ballafaqohemi në kuvendin e Kosovës, një gjë vret qartë. Kemi ballafaqim të një koncepti universal me interesa partikulare të qeveritarëve. Dhe besoj që gjithmonë kemi pasur të drejtë. Është një çështje tjetër që qëllimi jon, synimi jon nuk është realizuar ende, prandaj edhe kemi shumë betejë përpara. Kur ju sot krahasoni, ju keni qenë gimnazist në vitet 1989-1993. Keni përgjën pas student dhe i burgosur nga vitin 99 dhe në vitin 2001, jeni involvuar njëtën politike. Kur shihni sot zhvillimet e vitit 89-90? Kur shihni sot zhvillimet e viteve 97-99? Dhe më pas, ndoshta nga vitin 99 dhe në vitin 2008, kur shpallë pavarësia e Kosovës. A thoni me vete që po, ja kemi arritur? Jo, nuk them se ja kemi arritur. Unë nuk them bacu kry. Ka një loj... Kur dhe thoni ju frazën bacu kry? Mendoj që vetëm kur shqiptarët bashkohen në një shtet, të kenë mirëqenie ekonomike. Përfshirë datat Maqedonisë dhe të Malizi? Zhvillim ekonomik. Ata du të thonë fjallën e tyre, besoj që ata janë për bashkim. Atër du të mund të thuaj që bacu kry në përputhje dhe me betimin e ushtarëve të UÇK-s, vetëm atëherë do të mund të thuaj bacu kry, kjo bacu është natyrisht komandanti Adem Jashari. Mos harroni që ka një lloj kërcimi pe një ekstremi, një ekstrem tjetër. Në kohën e komunizmit, e të socializmit, thuhej historia fillon me neve. Tash në kohën e këti kapitalizmit të egër, neoliberal dhe të bisedimeve me Serbinë, thuhet historia përfundon me neve. Lëvizja vetëvendosje nuk mendon që historia as fillon, as përfundon me neve, i takon popullit, jo vetëm tash, por edhe në të ardhmen, i takon kombit që ta përcaktoj këtë. Cila do tjetë ardhme ju i politikës, do t'i Kurti? Do tjetë ardhme e lëvizjes vetëvendosje. Unë jam në shërbim të saj, po them, jam njëra nga shprejhjet e përkoshme të koncepti universal. Vetëvendosja, në gjykimin tuaj, do t'i shtoj përqindjet e saj në parlament, pra vendet e saj në parlament në votimet e ardhme, apo mendoni që do të reduktohet? Besoj që... Që do thotë, qytetarët kanë pritur më shumë nga ju, apo janë të kënaqur me atë që ju keni ofruar? Besoj që do të shtohen, por mbi të gjitha për neve, edhe aktualisht, nuk është thjesht numri i ulseve që kemi në kuvend, por organizimi që kemi në teren. Për shkak se organizimi e sjell fuqinë. Mbështetja elektorale është energji, por organizimi është fuqi dhe ndryshimet vijnë prej fuqisë. Zoti Kurti, dy pyetjet e fundit. E para, çfarë dhënë keni ju me Adem Demaçin? A mbeten ende të afërta siç kanë qenë dikur? Po sigurisht që për lëvizjen vetëvendosja i ka qenë gjithmonë frymëzues dhe inspirues.
ai është simboli i rezistencës shqiptare në shekullin 20 dhe nuk mendoj që kemi një veprimtar tjetër të ngjajshëm në gjysmën e dytë shekullit 20 sikur sa të. Por fakti që pajtohemi për shumë çka nuk do të thotë që pajtohemi për gjithçka. Dhe respekti për të në lëvizjen vendosje është shumë i madh. Nëse unë ju pyes sot si një vëzhgues zhvillimeve kosovare, një vëzhgues aktiv i zhvillimeve kosovare, cili do të jetë është sipas jush kontributi i Ibrahim Rugovës dhe Jashim Thaçit në këtë Kosovë pavarur që është sot? Nuk po flis për Jashim Thaçin si kryeministër sot. Flas në zhvillime deri në vitin 99 dhe më pas. Besoj që në kohën e ndryshimeve të mëdha 90, 91, 89, në atë kohë lidha demokratike e Kosovës me në krye Ibrahim Rugovën e ka luajtur një rol të madh në organizimin e rezistencës kombëtare dhe shoqërore në Kosovë, në organizimin e atij sistemi të Republikës së Kosovës që nuk pranohej atë botë përveç nga Republika e Shqipërisë. Dhe mendoj që e ka ruajtur rezistencën dhe e ka krijuar kushtet për një kryengritje të mëvonshme, sepse në atë botë ka pasur edhe zëra që të ketë edhe inkuadrime në atë Jugosllavinë e para, dyta, treta, sepse filloi që të përsitej si telenovelë kjo Jugosllavia me organizimet juridiko-kushtetuese dhe aty ka pasur një vlerë të madhe. Ajo çka ka qenë, le të themi, kritika jonë si studentat botë që organizuan për protestat e demonstrata, ishte që nuk mjaftoheshim me karakterin e asaj rezistence, jo pse ishte paqësore, sa pse ishte disi pasive. Po. Dhe ne dëshironim një rezistencë më aktive. Por kontributin ato vitet 89, 90, 91 është shumë i vlefshëm dhe mendoj që organizimi i sistemit arsimor, shoqërore, kulturor ka qenë i një shoqërie paralele në gjitha. Po i thash. Po aq shumë paralele sa që në fund institucionet e Serbisë në fakt ishin paralele ndaj nesh. Po ashtu edhe për kryeministin aktual, për luftën qërimtare, për kontributin e ti dhe të shumë ushtarve Tuçekës, ne mendojmë që është i pamohushëm, por mos harroni se ai dhe shumë të tjerë disi ishin një vit luftëtare, 12 vjet biznesmen. Është 11. Nuk ishin 12 vjet luftëtare, 1 vit biznesmen, po anasjeltas. Dhe ajo që kam brengos sot, tek shumë ish luftëtar, më brengos fakti që po e përjetojnë sakrificën e tyre si një investim që tash duhet të ketë kthim dhe fitim. Kjo është çështje që kanë ndodhur me shumë popujt në Ballkan, nuk është vetëm të shqiptarë. Por nuk është për shumicën. Ne jemi megjithatë fatlum dhe jam optimist sepse kjo bëhet fjalë për një pakicë, jo për shumicën. Faleminderit zoti Kurti. Faleminderit ju. Nderuar televizionistë, keni ndjekur këtë intervistë me zotin Albin Kurti, lideri i vetëvendosjes, një intervistë fokusuar tek raportet Shqipëri-Kosovë. Do rishihemi sërish nesër mbrëmje. Natë të mirë dhe mirupafshim.